Ish banori Big Brother VIP Meridiani sëmbon Ilnisën. Në një Insta story, ai ka postuar një foto të Ilnisës dhe ka shkruar: "Të falë nën drejtorit." Se kujt i referohet ky thumbi Meridiani, ende nuk dihet. Po me sa duket, ai hedh dyshime për një lidhje që Ilnisa ka lënë jashtë shtëpisë, ose ndoshta me një ish partner i saj. Ilnisa në klipin prezantues ka thënë se është një mama single, por nuk e përjashtonte mundësinë e një lidhje brenda shtëpisë. Dhe në fakt, lidhja ndodhi që prej fillimit të Big Brother VIP, ajo ka krijuar një histori rozë me Meritonin. Për informacionet e minutës së fundit, bëni subscribe kanalin Zona VIP.